Me përfundimin e festës së Shën Marisë dhe pushimeve të dhëna për emigrantët në shtetin fqinj, ata ka nisur të kthehen në vendet ku punojnë e jetojnë. Kjo ka krijuar fluks lëvizjesh në pikën kufitare të Kapshticës dhe më pak në atë të Qafthanës. Sipas burimeve zyrtare nga Drejtoria e Kufirit dhe Emigracionit në Korçë, mësohet se gjatë 24 orëve të fundit kanë dalë nga pika kufitare e Kapshticës 8227 shtetas shqiptar dhe të huaj me 2548 mjete, ndërsa nga pika kufitare e Qafthanës kanë dalë nga toka shqiptare 3733 shtetas me 1788 mjete. Ndërkohë sa i takon hyrjeve në Republikën e Shqipërisë, kanë hyrë në tokën shqiptare nga pika kufitare e Kapshticës 4385 shtetas me 1264 mjete dhe nga pika kufitare e Qafthanës kanë hyrë 4462 shtetas shqiptar dhe të huaj me 1481 mjete. Burimet zyrtare bëjnë të ditur se për shkak të lëvizjeve të shtuara në këto pika kufitare, situata është përballuar me kapacitet të plot sportelesh deri në 8 të tilla në Kapshticë, ndërsa është përdorur edhe procedura e përshpejtuar në orët kur fluksi udhëtarve ka qenë më i madh.